e fejuara humbi jetën nga tumori. Nërsa i fejuari, hidhet nga dritarja. Po vi për tek ti. Po vi angjëllim, i dha fund jetës të njëjtën që lan pas në orën 18:30, e njëjta orë kur një muaj më parë fejuara e tij hyri në koma dhe gjeti vdekjen nga tumori. Është kjo ajo që ndodhi në Policlinico Gemelli në Rom, ku 32 vjeçaria u hodh nga lartësia duke bërtitur po vi tek ty angjëllim. 32 vjeçari pra. Një rënje nga 15 metra lartësi bëri që ai të gjej vdekjen pavarësisht tentativave të mjekëve për ta shfëtuar. Në atë orë, një muaj më parë, në raportin e onkologjisë ishte ndarë nga jeta e fejuara e tij, 30 vjeçare, me të cilën ishte lidhur qysh kur ishin adoleshent. Ai, një baris në zonën e Çentokele, dhe ajo një vajzë rumune me banim në Albano të Italisë, ishin të lidhur prej mbi 13 vitesh. Një dashuri e madhe, siç tregojnë fotografitë e tyre në rrjetet sociale. Ditët e fundit i riu kishte nisur një rrugtim mbrapsht ku në rrjetet sociale shkuante 4 ditë nga enjtja, 3 ditë, 2 ditë dhe enjte. Kështu pikërisht ditën kur dashuria e tij e jetës bënte një muaj që ishte ndarë nga jeta, zgjodhi të bashkohej me të në botën e përtejme.